Përshëndetje, mirë se keni ardhur në këtë video të radhës, e cila në këtë video do të flasim për paketën promo. Atëherë, këtu jemi tek të gjitha ofertat dhe po klikojmë paketën promo. Paketa promo është një nga shërbime kryesore që ofron platforma e panajit online. Ky është shërbimi kryesor joni. Dhe pasaj në varësi të llojit të shërbimit, si është rritet sasia e postimeve. Atëherë, çfarë është paketa promo? E thënë ndryshe është një shërbim që i ofron biznesit, digitalizimin e biznesit me SEO në Google në përmjet platformës të panajit online. Pra, hapet një profil biznesi në platformë, ky profil biznesi ka 6 postime, gjë që të gjitha këto postimet janë me SEO në Google, dhe secili postim ka 4 fjalë kyçe, minimalja, 2 foto, ka përshkrim të tekstit, ka çmimin, lidhjen e WhatsAppin për të 6 postimet. Gjithashtu dizajnimin dhe digitalizimin e kartizitës virtuale me QR kod edhe 2 foto me link të personalizuar. Si që shikoni, kjo e ka një vlerë 180 euro, këtu është fotoja, edhe këtu është më detajuar pra atë që ka ofron kjo paketë. Pra një biznes në momentin që merr këtë paketën promo, ai përfiton për një vit abonimin në platformë, pra për 365 ditë. Është profili moduli fillestar që po i tregojmë një model. Për të kuptuar më konkretisht, vemi tek bizneset, zgjedhim një profil biznesi, ose një profil skavaj. Ky është profili i biznesit, dhe si që shkoni këtu në anën e majt, ka këto module. Pra, po shpjegonim për pjesën e profilit fillestar. Këtu po thot moduli profili fillestar. Ja, ku është profili fillestar, është pamja që ju shikoni. Ka 8 banerat për të reklamuar partnerët tuaj ose produktet kryesore. Janë këto këtu, të cilat këtu nuk i ka aktive. Unë klikoj një biznes tjetër. Ja, këtu për shumë i ka aktive. To janë 8 banerat. Ka modulin e ofertave me 6 postime. Ja, ku e ka modulin e ofertave. Edhe këtu janë 6 postimet. 5 janë në një faqe, edhe 6 janë ku është. Se cili postim pra ka titullin përshkrim të produktit, o vim këtu po klikojmë një postim, ky është titulli, ka fjalët kyçe, të cilat nuk duken, ka foto, përshkrimi i shkurt është këtu, përshkrimi i gjatë është këtu, dhe e kom. Formularin e porosis, pra është këtu në fund, që është automatik, e merë nga sistemi. Edhe foton. Është moduli video reklama, pra mund t'hide në deri në 8 video. Edhe këto shfaqen të kanali jonë YouTube me 2200 subscribe. Ja ku janë, ku është kanali jonë. Konsumatorët janë të prirë të blinë. Për ta parë të kjo, kjo nuk e ka të aktivizuar, po klikojmë të panajiri. Për të parë, se si duket videot, duhet të ndryshojmë një video këtu. Okej, a kështu duken videot. Gjithashtu vendoset edhe link në video, është moduli galeria. Pra ku më vendosem, ja po shkëm të galeria jo. To janë fotot të ndryshme që më vendosem. Është moduli kontakt, është moduli rrëthnesh. Që është rrëth biznesit. Pra kush është biznesit që ofronë.
Me qka merret vizioni, qëllimi, objektivat, shërbimet, slogani. Arën biznesit, është moduli i kontakteve. Që është kjo këtu. Ka emrin e biznesit, NIP-in, administratorin, telefonin, email, website, edhe vendosur edhe Google Map-in, nëse e ka të vendosur. Dhe shikoni për shumë, këj profili tu ka disa gjërat disa module të aktivizuar, disa nuk i kam, pra në varësi të llojit të paketës, është edhe aktivizimi module. Pra është kontakton në WhatsApp, pra është kjo moduli këtu, që nëse e klikon dikush, automatikisht lidhet në WhatsApp. Sigurisht dizajnimin e fotove me logo. Gjitha këtu nëse shikoni, pra janë dizajnuar me logon e biznesit. Ruajtja dhe hostingu, backup çdo 24 orë. Dhe në rast se biznesi për shembull do që të bëj një postime ekstra përveç këtyre 6 reklamave, atëherë ka kosto ekstra 20 euro për çdo reklam. Sigurisht informacionet që dërgon biznesi dhe nëse stafi marrin dhe i përpunojnë dhe i hedhin platformë. Nga momenti që profili del online, brenda 9 ditëve domethënë, të gjitha postimet dalin me SEO në Google, në varësi të fjalëve kyçe që ka zgjedhur biznesi. Fjalët kyçe mund t'ia sugjerojmë edhe në biznesit, por edhe biznesi mund të na dërgojë. Dhe gjatë periudhës një vjeçare, pra që ai është ka marrë këtë paketë, në rast se të shërojnë ndryshim të vogël, për shkak të tekst ose në çmime, nuk ka kosto ekstra, e ka të përfshirë këtë çmim. Sigurisht që pagesa bëhet 100% para pagimit edhe në faturë tatimore, të fiskalizuar. Këtu për shembull mund të tregojmë një shembull. I kam hapur këtu, po i klikojmë direkt. Për shembull këtu thotë se si duket një profil biznesi me SEO në Google. Po ta klikojmë, ja se si duket. Pra kemi kërkuar fjalën Paku Hanover dhe ja ku është i pari, pra ka dalë paneli online. Dhe këtu, po ta shikoni, del në 400.000 rezultate del e pari. Ky është reklama, pra, ky është profili. Ky është reklama që është bërë. Edhe titulli është fjalë kyçe në vetë vetën. Edhe këtu është gjithë postimi. Kjo përsa i përket paketës promo. Këtë paket e kanë marrë disa biznese në platformë. Po ju tregoj disa. Sepse këtu rreth 50% e këtyre bizneseve janë biznese që janë në pronësi të platformës Panajit Online. Ky është një biznes. Eko Taxi është një biznes. Royale. Kjo që janë biznesit të cilat kanë patur zhvillim. Ja pra, kështu duket një profil i cili ka marrë paketën promo. Eko Taxi. Për është kërë një pamjet janë njësaj. Si është në vërshon në loj i reklamës. Royale. Kjo ka marrë paketën me domen, po që të shpjegojmë të këtë video tjetër. Numër të Fabricio është një biznes. Ja, kjo që ju tregova që parë, dhe vëndë nësa partnerët. Tu mund të reklamojnë 8 biznese të ndryshme ose 8 shërbime që ka ky biznes. Ai 6 kanë total, por mund të vendosen për shumë dhe rrjetet sociale, mund t'ja lidhim. Produkte natyrale po ashtu, po që kanë më tepër, i kemi bërë dhuratë. Ja dhe kjo i ka.
Këj për shumë reklamon produktet e veta, nuk ka partner, por reklamon produktet e veta. Po ta klikosh një nga këto, hapet një reklam. Raportimit e profili fredestar, çfarë do që të klikojmë këto, do hapet një nga këto reklama, që është po te platforma. Pra është këj linku. Këta që janë banner. Luna Dental, po ashtu. 4 janë reklamat të vetat, kurse 4 janë partner biznes. Kjo përsa i përket paketës promo, do dëgjohemi në video tjetër për të treguar për paketën e biznesit në domenë.